Kryeministri në UK Holandës Mark Rutte është zgjedhur zyrtarisht si sekretar i ri për gjithshemi NATO-s. Ai do të marrë detyrën si kreu i aleancës nga një tetor i ardhshëm, pas një dekade të mbajtur nga ish kryeministri norvegjez Jens Stoltenberg. I njohur për mbështetjen ndaj Rutte, Stoltenberg mirëpriti zgjedhjen e tij. E di që po e lën NATO në duar të sigurta, tha ai në rrjetin social X. Mark Rutte u bë kryeministër i Holandës për herë të parë në vitin 2010, por dha dorëheqjen korrikun e kaluar, pasi koalicioni i tij me katër parti dështoi në menaxhimin e emigracionit. Ai u përball me një seri skandalesh gjatë kohës që ishte në detyrë, por mori pseudonimin Teflon Mark, për aftësi e tij për të rikthyer në politikë. Rutte ka mbështetur Ukrainën dhe të drejtën e saj për të mbrojtur nga pushtuesit rusë që prej shkurtit të vitit 2022 dhe në një rast ka thënë se kjo ishte një nga arsyet pse kandidoi për drejtimin e NATO-s. Me të marrë detyrën, ai do të shërbejë minimumi 4 vite.